Shumë është thënë për këtë kontratë, por detajet e vërteta se çfarë ajo përmban nuk janë zbuluar kur. Kontrata që fituesi Big Brother VIP 2 Luiz Eli firmosi me Top Channel kur ishte pjesë e formatit, ka qenë një nga gjërat më të komentuara në media. Por ditën e sotme ajo ka përfunduar pas një viti dhe Luizi ka vetëm dy fjalë për kompaninë mediatike. Faleminderit për bashkëpunimin një vjeçar Top Channel. Ai ka publikuar një foto në Insta Story nga koha kur ishte në reality show shoqëruar me një falënderim për Top Channel. Nuk dihet se çfarë do të ndodhë me të ardhmen e Luizit, por shumë raportime e lidhin me Big Brother VIP Kosova. Ndërkohë kujtojmë se Luiz Eli ditën e sotme ka bërë dhe një konferencë për shtyp, ku ka deklaruar se tashmë do të jetë imazhi zyrtari Golden Eagle. Mbi të gjitha, ai është pyetur në këtë konferencë edhe në lidhje me zërat që qarkullojnë për Big Brother VIP Kosova. Ai as i mohoi dhe as i poi këto zëra duke thënë: "Le të vazhdojnë të mbeten si zëra, do ta merrni vesh shpejt." Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.